Dita botërore e zemrës po shënohet në të gjitha qendrat rajonale të Kosovës. Drejtori i Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik Naser Ramadani tha se në botë sëmundjet vaskulare praktikisht çdo vit shkaktojnë 17 milion vdekje. Ne me programe parandaluese dhe trajtuese dhe rehabilituese mund të përgjysmojmë të gjitha rastet e sëmundjeve kardiovaskulare, siç e thatë, të cilat me një përqindje të lartë sot luajnë një rol të konsiderueshëm dhe brengoses në patologjinë kosovare. Zëvendës Ministri i Shëndetësisë Ali Berisha tha se në Kosovë janë shumë shërbime për shërimin dhe diagnostifikimin e sëmundjeve të zemrës, të cilat kanë ndikuar në mirëqenjen e qytetarëve. Sëmundjet e zemrës dhe vdekshmëria nga sëmundjet e zemrës arrin 31% të gjitha vdekjeve, qoftë në Kosovë, qoftë në mbarë botën. Kështu që edhe aktivitetet, qoftë Ministrisë Shëndetësisë, çdo punëtori shëndetësor, çdo individi, kolektiviteti, duhet të orientohen në drejtim të sensibilizimit të mjaftueshëm. Përfaqësuesi i Qendrës Klinike Universitare të Kosovës, Tefik Bekteshi, tha se në këtë vit kanë bërë shumë në shërbimet për sëmundjet vaskulare. Në kardiologji i kemi vetëm 4.468 pranime, duke shtu këtu edhe 740 pranime në kardiokirurgji dhe kardiologji invaziv. Dhe një numër impozant, numër që flet mjaft. Kemi 153 operime këtë vit, nëse krahasojmë me vitin e kalum të njëjtën kohë, kemi pas 91 operime në zemër të hapur, çka është një ngritje për 160%. Kjo konferencë për media u mbajt me rastin e ditës botërore të zemrës organizuar nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës në bashkëpunim me Klinikën e Kardiologjisë dhe Qendrën Kryesore të Mjekësisë Familjare në Prishtinë.